kolektin në qëll e kam pas ndërën të shërbej qytetarëve venit për dorheqen, ta shisha në për dorheqen pra qytetarë qeverish, isha në aleancë, më shidin drejtush, informova kolekte aleancës, pa partin që u heqe, për dorheqen, për arsyet, dhe pra të që kanë afret që pashmeje, pra motive në dini, jam iftum e që i dëshum në gjukatën e reta që është formue, për intervistim. Kjo do t'ishte shumë e ranë me shku sekretari qeverisë, pra do t'ishte një poshtrim edhe i Kosovës, edhe i nderit të kryetarit qeverisë, me u paracit para hetuzve, shkoj si qytetar, pra si tash jam kryeministën në dorëheqje, kuptohet, unë kam qenë dyherë në gjykata ndërkëmtare, pa fajsin time, onë, çmoj, respektoj nderin tim personal, do t'i përgjigjem këtyn e shpeshve, nderin e luftarit shqiptar. Ata që shbesojnë që luftarit shqiptar e ka nderin, jo siguroj që e ka, ka me faqë gjithë. Kurdo? Sot. Ftesa është e konfirmuar, do të thonë sot, që është definitive, që kjo që është. Nuk e di, qëndrimet politike të mia janë qarta, Kosova nuk mundet, nuk e përballon dot pra si çmim për njohje ndarjen, pra dhanin e territorit të Serbisë, apo edhe një asociacion me kompetenca ekzekutive tipit të Republikës Serbska, pra do t'ik Republikë që e nabje Rusin në Kosovë, kuptohet Kosovë është e gatshme për një dialog pa kushte me Serbinë, edhe një marveshje për njohje do të nënkupton të edhe tregtinë e lirë, pra tregun e Kosovës, pra tregu për njohje edhe pajtimi. Ministre, apo ju shantazhojnë me gjykatën specialeve, a është një farë forme politike kjo kërkesa prej gjykatës speciale dhe mënyra që ju keni dhënë ndërveqe, dhe a do të shkohet në zgjedhje tash aty? Unë i ndaj këto, në pjesën ligjore do t'i përgjigjem si parashë obligimi ligjor, pra çdo gjë do ta kryj si obligim. Për pjesën politike nuk më janë nënshtruar kukush Kosovën. Nuk kam ujtë Miloševiqi me 500.000 njerëz që i ka shti buzheve, me ashtë dhram, kush do që kujton që e të tyron Kosovën me vepru kundër interesit vetë e kanë gabim, do të amsojnë ta me ko. A të bëhë zhe kriministër? Tash të më bashkëtën procesi, tash du të informoj formalisht, pra zyrtarisht, partnerët prezidentin gjithë, kuptohet partnerëtin edhe pjesë e qeverisë, pra aty informova veç të gjithë, po tash do të çojë shkëse tash ose tonë se sot do vikend ose kur në dyre po ose tonë besoj do të dërgoj shkëse apo thotë se ja jep mandatin të tërë. Si çani presidenti ka komitetin e veta, unë i kam propozuar edhe kërku presidentin edhe vani që shkon zgjedhje. Mandati është më i sigurt te populli në rast, pa më aktiv populli, populli të vendos pastaj qytetar si të veprohen. E kam thënë po ashtu si do të garoj, do të ofrohem me ato pikpamje qeverishe, programore, për në të ardhmen, edhe do të respektoj verdiktin e fokit. Po mendoj se... A do të kërkon një ndihmë financiare për shtetit? A do të kërkon një ndihmë financiare për shtetit për mbulimin e shpenzimeve pas intervistimit nga ardhë? A po në ardhë, që shihet? Kriministe, po bëj pytje kriministe. Kur kemi shku në hangë, kriministe? Detaja tjera, na ide tjetër. Kur do të ulltoni? Një ide tjetër. Një ide tjetër se nuk është ashtu praktike e procedura. Faleminderit. Faleminderit shumë. Let's go.